dashur miq, jurin tashma e kemi në tavolinën e tyre, sigurisht ka ardhur verdiktin e saj. Trenica heroike shumë e ftoftë sonte. Një dorë trukitje për editën mas çfarë, që ka menaxhuar sot shumë situatë këtu me katë publikun e mrekullueshëm. Edita me leje, i kemi një 3-4 mirë njohë para se të vim të vlerësimi i jurisë që është pjesa finale e këti festivali. Kështu që një mirë njohë shkon për mbështetje dhe nën patronatin e të cilët është mbajt ky, për zotrin Ramiz Ladrovsi për përkrahje në organizimin e festivalit folklorik Plaku 2018. Avdi, kush do të atërzoj këtë? Gjavit Kastratin, do thotë të familjes Shaban Pollushësh e kemi në skenë për të marrë çmimin, mirënjohjen për të parin e komunës së Drenasit. Në emër të komunës, i përshëndes organizatorin, i përshëndes të gjithë luftorët e lirisë të gjitha kohën. Gjavit mos lëviz, se siç po e shohë kemi edhe një çmim. Mirënjohje e veçantë për heroin e kombit Shaban Jashari, për heroizmin, kontributin e dhënë për çështjen kombëtare. Kush do e merr këtë? Organizator? Avdin e thrasi me marë. Ti Avdin se në regull është, ja dërzojmë si organizator. Qëndro këtu, pjesë pasaj artistike. Vazhdojmë me mirënjohjen tjetër i jepet komandantit Shaban Pollusha për kontributin e dhënë për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Këtu kemi edhe nipin e Shaban Pollushës, Gjavitin. Nderë dhe për respekt për neve që të ju nderojmë këtë figurë. Ju falënderoj gjithëve. I përshëndes gjithë luftarët e lirisë, opet, që luftun prej Ahmed Delis e deri të Adem Jashari, përshëndes luftarët e ushtrisë qilimtare, që pa ta nuk ishëm sot këtu. Ju faleminderit. Faleminderit. Edhe e fundit, ushtria qilimtare Kosovës, shtabi përgjithshëm, komanda operacionit Shigjeta, njësia mbështetëse operacionit Shigjeta, ndanë mirënjohje të veçantë për heroin e kombit Gjeladin Gashi, komandant Plaku, për sakrificën dhe guximin e treguar në luftën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës gjatë zhvillimit të operacionit Shigjeta në Pashtrik. Këtu kemi edhe komandantin e kësaj njësie, zotin Isuf Kuqi, i cili do të bëj një pestar të familjes që ta pranoj, ju lutem, familjes Gjeladin Gashi. Hajde Kastriot, ose Iliri. Iliri pra djali general Gjeladin Gashit. Para se të fillojnë, unë do doja të ftoja në skenë mjeshtrin e madhë, do thot Minela Kureta. Ju ftojmë në skenë, zonja Minela. Zonja Minela, ju ftojmë në skenë. Mirë mbrëmba, ku marën? Mirë mbrëmba, familje nderuar e generalit Gjeladin Gashi, tërfisit Gashi, tër bashk luftarve, familjet e erojnëve, të cilët dhani jetën për këtë liri që gëzojmë sot së bashku dhe që vimë të kujtojmë me nderim. Dhe është detyrë për të gjithë brezat për të kujtua për jetë me nderim ata që dhani jetën për këtë liri. Nuk ka gëzim për më të masë për ne që vimë sot marim pjesë në këtë manifestim, në këtë festival kushtuar pikërisht familjeve të dëshmoreve, herojnëve që dhanë jetën për lirin. Ndërkohë, unë duke falenderuar organizatorët për ftesën që kanë bërë, unë munduam të japim atë kontributi që do të jonin a kryetari i jurisë maestro e madhë Gjani Siko, por unë në emër të qendrës
të artit dhe kulturës shqiptare dhe të bordit me personalitetet shquar të komit shqiptar, do të japë, sot do të ndaj një titull. Dhe ky titull është shumë i rëndësishëm që hyn për herë të parë në Kosovë, por që do të jepet të gjithë kontributësve dhe artistëve të shquar që japin, që me vlerat e tyra lën gjurmë në artin shqiptar. Dhe pikërisht në këtë festival, Qendra e Artit dhe Kulturës Shqiptare i jep titullin Princ i Kulturës Shqiptare Zotit Shefki Salihu Sheki për kontributin e tij të jashtëzakonshëm në mbrojtjen dhe promovimin e artit tradicional shqiptar. Në përmjet organizimit të festivaleve të ndryshme kombëtare dhe në veçanti për organizimin dhe drejtimin me nivel të lartë artistik të festivaleve kushtuar luftëtarve të shquar të lirisë si Xhavit Aziri, General Gjeladin Gashi që jemi konkretisht sot e tjerë. Ftoj drejtori artistik të festivaleve. Ta gëzosh dhe ta mbash me nder dhe të vazhdosh të japësh kontributin tënd siç ke dhënë deri tani. Maestro Ble pa tekst, megjithatë është nder ta kem një titull të tillë. Shumë faleminderit edhe juve publik edhe juve. Nuk do të flas më. Ftojmë në skenë tani maestro Gjani Ciko për të vazhduar me çmimet e radhës. Maestro Gjani Ciko para jush, kërkoj një duar trukitje. Mirë mbrëma të nderuar zonja dhe zotëri, familja e nderuar e komandantit të madh legjendar, në këtë trual trimrie, në këtë trual sakrificash të mdhaja për lirin e Kosovës dhe madje për afrimin e aspiratës tonë për bashkët, është përgjegjësi e madhe të ndash çmime për këtë festival që unë e vlerësoj dhe jo vetëm unë, si një festival të rëndësishëm. Në rritje, një festival që së shpejti do tjetë basi një nga festivalet e reja dhe të fuqishme që të zhvillohen në Kosovë. Nuk dua të zgjasë më shumë për arsye se çmimet ishin goxha. Ishin disa, meritonin, u përpoqëm që gjithë shka e bukur që ishte në festival, të vlerësohesh edhe të futesh në jetën e këti festivali. Do të fillojmë nga çmimet, si thosh, dhe nga diplomat e nderit për të kaluar më sipër. Udhëron. Ftojmë Afërdita Gashi në skenë. Afërdita Gashi. Afërdita Gashi. Atëherë, jepet diplom deri ansamblit të këngëve dhe valleve Zëri i Kosovës, Fush Kosovë. Dhe të vëshë në vi dikush të të rejë. Atëherë, ansamblit artistik, çmimi i publikut, ansamblit Visaret e Krabës Tiranë. Urime, urime.
Ftojmë në sken, ftojmë në sken Agim Gashin. Faleminderit Afrodita. Ju faleminderit. Ishte koincidencë se kemi për një ditë lindje. Faleminderit shumë. Agim Gashin, ftojmë në sken. Jepit çmimi, instrumentisti më i mirë, Afrim Leka, Stagov, ansambli Tingujt e Vetlindjes, e djali. Ftojmë në sken Halit Gashin. Halit Gashin. Atër, paraqitja më e mirë artistike është një çmim që ndahet. Shkoni ju, kaloni ju në këtë pjesën këndej. Zoti Halit Gashi, ju lutem, urdhroni këtu. Paraqitja më e mirë artistike jepet për një grup në përgjithësi që solli diçka mbase e ka për erëthma e parë që merr një çmim, pra tregon e curi për parë. Dhe ne ja japim ansambli folklorik këngëve dhe valleve Haj Velia, Haj Vali. Ishte natën e parë. Halit Gashi, vazhdoni të qëndroni në skenë. Jepet çmimi, orkestrina më e mirë. Një orkestrinë e mirë që t'i nëllon të pasër dhe ne në të rogjë vëmëndjen Ana Drini dhe Rahovec. Të kesh një orkestrinë të mirë, do me thënë të kesh gati një fabrikë të muzikës, se pa orkestrinë çfarë muzike do bëhet. Prandaj Rahoveci me siguri në të ardhmen do ketë rezultate më të mira. Ftojmë në skenë Burim Krasniqin. Burim Krasniqin. Atëherë, jepet çmimi për kostumet autentike, do me thënë kostume që janë afër originalit, që janë të kulturuara, të kultivuara, të pashme që në ranë në sytë të gjithve. Dhe ky i jepet Shoqërisë Kulturore Artistike Muarem dhe Gjevat Qena Romaj. Jepet çmimi rapsodi më i mirë doktor Njazi Gashi. Një doktor me titull rapsod është, më besoni mua, është një xhevair për juve që keni këtu afër. Sepse ai që ditë këndoj bukur ka dorën e lehtë, ai që këndon bukur ka dhe shpirtin e mirë. Prandaj doktori e meriton plotësisht. Doktori nuk është këtu, po do ja përsillim. Mirë. Shumë. Koreografia më e mirë. Në folklor, koreografi më i mirë është populli. Por kjo çmim ja kemi dhe natyre që e solën në mënyrë autentike, edhe që ka një stash të gjatë interpretime e kësaj. Është valje dyshe krab. Po plejsh që se iso dhe ka që dumë të. Ajde ni. Ato. Ftoj në skenë Ramiz Krasniqin. Po,
vjen, po sjerë dhe zdo, ja pra të vjen e të zhe. Ne, urdroni, ju kërcyët me shkasi, shkallët duhet i hipi shumë këllaj. Ja, të shumë. E çmimi valltari më i mirë, tashi nga një mosh më ere. Avni Zendeli Shkup. Ai djali që kërcen vallëzimin e shqipeve e shfruturoi. Edhe më thonë që është edhe një artist shumë i përkushtuar që punon shumë mirë me grupin e balleve. Avni Zendeli. Vazhdoni qëndroni. Jepet çmimi tjetër. Valltarja më e mirë që është për zonjën zonjushën Elisabeta Zeneli Prishtin. Ajo që e pengojtë në gjitët në skenë, profesor. Po, e filmi e baletë. E përhitura. Po. Urim e Elisabeta, vazhdoni këndej. Çmimi këngëtari më i mirë, dhe këtu duhet të ketë duar trokitje, Festim Mazreku Malishov. Çavit Kastrati e ndalë të çmim. Qisajri e hartmja e rapsot vetëri të Kosovës. Urime, urime. Kaloni këtë. Tashti zona fillon e afrohet. Ne nuk hoqim si që patë, nuk hoqim në një zonë. Ram dakord shpesh me antarët e tjerë të jurisë, me të nderuarin Minella Kurreta dhe koreografin e njohur të Kosovës Dilaver Kryeziu, cilët unë i përshëndes për bashkëpunimin që patën dhe shmërit e tyre që po durë të rëkitë në çmime. Ftoj në skenë Agim Gashin për të në çmimin e radhës. I jepet çmimi i karierës për karierën e gjatë në artë, ansamblit artistik Teuta Durrës. Urime. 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 Tani vim ke tre çmimet kryesore, të çmimet e mëdhaja, që janë të rëndësishme pa diskutim. Edhe unë do të them që se cili nga emrat që mori një vlerësim sot, për mendimin tonë duhet jetë shumë i gëzuar. Urdhëro. Po e dhamë këngëtarja. A, këngëtarja? Atër, po e ke atër. Atër, mos... Këngëtarja me mirë. Po, këngëtarja me mirë, e mbaj mëndë, i jepet këngëtares Zana Paloja. Zona urime. Urime. Suksese. Urime tjetë e shumë. Atër, erdhëm ke çmimet.
si që thash, çdo njeri do t'jetë i gëzuar që mori çmim në këtë festival, ku vlerësuan shumë, por ka akoma më tepër. Ansamblet që vinë të shtij janë ansamblet që ishin më të plota, më të mira, dhe këtu s'ka rëndësi shumë i pari, dyti, treti, ka rëndësi që vlerësohesh për gjitha komponentët dhe që me siguri e ardhme e këtyre ansambleve do t'jetë dhe mirë. Vëndin e tretë, çmimin e tretë, e merë ansambli këngëve dhe valeve Prishtina Prishtina. Jam të lumë të vjen, kështu që ishe. Atëherë. Vazhdon të qëndron Bislim Zoge për të zakonisht, zakonisht në jurit ka çmim të dytë, ka dhe çmim parë. Po simpati në publike ka i dyti, se thonë, meriton dhe të parin, po këto i dhanë të dytin, e pimne, si të shuria këtë, po simpati ka të dytin. Që që një duar trokitje të fort, për shoqërin e këngëve dhe valeve, muarem dhe gjevat, Qengaj Ramaj, bravo, një ansambl. Pse jo? Unë ju e përshëndes publikun, po e përshëndes profesorin, profesorin e ndëruar bashkë me stafin e ti që kanë po këndojët shmime ka drejtë dhe ka me merita. Profesor, të jesh në mesin tonë gjithë. E keni merituar plëcish është merita tuaj që solët një qfaqet bukur me kostume, me gjithë shka në regull, me një regji shumë të mirë profesionale, zhë nëmër. Unë më përqenë shumë të shmi një gjithë. Urime. Urdo, i për një gjithë. Unë ftojnë në skenë, atëm një moment, profesor, kërkoj njësë, falemderit. Ftojnë në skenë deputetin e Republikës së Kosovës, zotrin Nait Hasanin. Atër, qmimi i parë është gjithmonë qmimi i angthit, fillon e kuptohet është i si kur ref. Duhet them që në zgjedhje në qmimi të parë, në rase do mlejoni, tja umbush mëndjen pse e kemi dhënë këtë qmimi parë. Dhe arsua është ka njerës që ka një rukë të gjatë në artë, kanë dhe kushtet të vështira, bëjnë shumë përpjekje për të dhënë, për të marrë pjesë në festivalit gjithandej, duke u ndeshur, duke luftuar, duke pasur kurajin e madhe, dhe kështu, një shoqëri artistike që ka 60 e sa vjetë, që punon në fushën e artit, që jep, që ka rezultate, shkon, ajo, edhe po të ketë një gjithë vogël, s'prish punë, e ka merituar plotësisht. Dhe kjo është shoqëria kulturore artistike, Emin Duratu Shkup. Shmimi